Jo më vdekje në punë, më shumë siguri të marë fund për ndëshkueshmëria, mjaft është mjaft. Këto janë kërkesat dhe mesazhet e përcjella në një protest me pjesëmarrje të gjerë me 20.000 protestues organizuar më 20 prill në Rom nga Konfederata e Përgjithshme Italiane e Punës, organizata me vjetër sindikaliste në Itali dhe më përfaqësuesja. Sindikatat u mobilizuan për të marë fund për ndëshkueshmëria dhe për të kërkuar të mos ketë më vdekje në vendin e punës. Në shesh edhe për Edison Malajn, 55 vjeçarin nga ushtime e Vlorës, që gjeti vdekjen gjatë një aksidenti në punë në Itali më 16 shkurt të këtij viti. Në krye të protestës ishte vetë bashorti Edisonit, Silvana Malaj. Djali nga ushtime e Vlorës, Edison Malaj, ka lënë pas një dhimbje të madhe për familjen e tij, të afërmit, por edhe të njohurit. Ai ishte babai i dy fëmijëve, Sarës dhe Gabrieles. Me 25 vite në Itali dhe me pasaport italiane, jetonte në zonën e Kozencës, ndërsa që prej vitit 2002, Edison Malaj punonte në kompaninë e ndërtimit ku humbi jetën. Ai humbi jetën në punë për mos plotësim të kushteve teknike nga firma e ndërtimit, për të cilën familja ka hapur edhe një proces gjyqësor. Pjesëmarrja në këtë protest e bashkëshortes së tij Silvana Malaj tërhoqi edhe vëmendjen e mediave italiane, tek të cilat ajo u prononcua duke kërkuar drejtësi. Me lot në sy, Silvana kërkon të dalë e vërteta dhe të ndëshkohen si përmarësit që nuk marrin masa për të siguruar punonjësit dhe të vendosen përpara përgjegjësisë me qëllim që ngjarjet e tilla të mos përsëriten më. Silvana thot se Edisoni ishte një bashkëshort shembullor, një njeri pozitiv dhe i përkushtuar për familjen. Ju nuk do të jeni kur të vdekur, për sa kohë që kujtimi juaj është gjallë. Ju nuk do të jeni vetëm numra, jo më vdekje në punë. Këto ishin mesazhet e protestuesve në një prej protestave më të mëdha që është organizuar ndonjëherë në Itali, në protestën e 20 prillit të këtij viti. Protestuesit janë shprehur se pasiguria në punë është e papranueshme. Ajo sjell probleme themelore dhe shkelje të drejtave kushtetuese, të cilat sipas tyre sot nuk janë të garantuara, pasi njerëzit vazhdojnë të vdesin në punë. Protestuesit thanë se ka nevojë të ndryshojmë, të dëgjojmë dhe t'i japim një rol botës në punë. Nuk kemi ndërmend të ndalemi, thanë ata ndër të tjera. Shumë protestues në shesh protestuan edhe për Edison Malajn, 55 vjeçarin punëtor nga ushtima, ndërsa shumë miq dhe të njohur në Itali janë gjendur pranë bashortes dhe fëmijëve të tij në këtë dhëmbje të madhe. Komuniteti shqiptar në Itali, por edhe qytetarët italian që e kanë njohur, shprehin fjalët më të mira për Edisonin, sepse sipas tyre ai ishte njëri i rregullt, familjar shembullor dhe që shikonte punën e tij. Protestuesit, por edhe miqtë e të afërmit e Edison Malajt, kërkojnë zbardhjen e ngjarjes, ndërsa çështja tashmë është në hetim. Edison Malaj, 55 vjeçari nga ushtime e Vlorës, do të kujtohet nga të gjithë për vlerat që ai mbarte për shoqërinë, për jetën e ndërtuar me mundes sakrificë, për vlerat qytetare, por edhe si një përfaqësues i denjë i shqiptarëve në përbot, e pikërisht në Italinë fqinje.